tradhëtar. Cila është arsyeja pse tradhëtar? Mas pak ti doku, po po flas në përsëri të gjithë anëna pa pa të ndonë mbrojtje të dokut, po. Unë me këta pseudoanalistat nuk isha më marr shumë ose po dungu lëshue, që kem përnatshëm që po i shohmi, por po flas për hapsinën ton, për lokalitetin ton, për Podivën, për Vllahë. Për këta ata që kanë konsideruar tradhëtar të vijës së LDK-s dhe rrugëvizmit. Unë shtrej një pyetje të thjeshtë. Nëse unë kam qenë tradhëtar, në kohën sa kam qenë si deputet i Lidhës Demokratike të Kosovës, ju e dini që jam prej pakëve deputet të Kuvendit të Kosovës që nuk e kam votuar Hashim Thaçin, për arsye se këto votat e LDK-s edhe të elektoratit të LDK-s i ku marr duke folë dhe duke e shoh punën e PDK-s, prezidentit të PDK-s. Jam i vetmi jo, po jam në 5 deputet e atëhershëm të asaj legislature që kam marrë vota, kam fitu mandat për LDK-s dhe nuk e kam shkel votën e LDK-s. Jam i vetmi ose pej në grupin e atyre deputetve që për 2 vite e gjysë e kemi mbrojt tokën e Kosovës nga Isa Mustafa dhe të tjertë për mos më dhonë malit zi. Që në fund, ju e dini se që unë përbëllë këta proces. Pastaj prapë, se prapë arritën edhe javan atë pronë. Tash, shtrot pytja, me qka jam deputet, po du me thonë tradhëtarëne, cila është tradhëtia ime që këmë shkaktu. Unë e kam dalë për e LDK-s pas një periudhe 29 vjeqare të punës edhe të aktivitetit tam. Dhe kam kalu në për gjitha instancat cilat i ka pasi strukturë organizative LDK-a. Prej antarit kryesisë të aktives, e kryetarit të aktives, antarit kryesisë në ndeks, kryetarit në ndeks më të madhe gati post qytetit për 13 vite, antarit kryesisë degës, nën kryetarit degës, me vot të lirë të qëtë një qytetarve, dhe gjithmonë e këmrujt interesin e tyre. Kur këm dalë për LDK-s? Këm dalë atëhere, kur Isa Mustafa dhe ish kryetari i degës,